Zero. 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 Po këtu më flasim. Me ato investigime që keni bërë ju te Birni, për shembull, këto investime strategjike që janë dhënë deri tani, e tha pak Stavri, nuk ka hotele, ka vila private. Do të thënë, a kemi ne një database të kuptojmë këto që kanë përfituar nga investime strategjike që janë investime strategjike që janë zhvilluar deri tani? Diskriminon komunitetet. Ajo është një histori tjetër, do të thënë. Le të shohim pak mënyrën se si a përfiton shteti në total apo jo. E thash dhe më parë, patjetër që do përfitonte shteti nëse ne do kishim investim serioz, investim të lishëm, punësim, zhvillim të zonës, rritjet e ekonomisë. Por në dy raste konkrete që i përmend edhe më parë, që po i përmendim sot, janë kemi probleme abuzive, shpërdim detyre, shkelet ligjit për të mbritur tek këto investime strategjike. Në rastin e mbarshëm që përmenda në Shkodër, kemi një antar të krimit të organizuar që bëhet investitor strategjik. Pra nuk kemi asnjë filtr, asnjë verifikim të dhënies së statusit të investitorit strategjik të një individi të caktuar. Në atë moment nuk ka qenë hetim. Domethënë, të paktën kështu justifikohen zyrtarët. Nuk e dinim ne që ishte në përgjim apo përdorte Skype apo porosiste. Por ne ishte një shtetas i lirë, i padënuar. Kishim vrasje, kishim atentate të dështuara që institucionet, pra nuk është se këtu ka dështuar vetëm qeveria, këtu është një dështim i gjithë institucioneve, duke filluar që nga institucionet legjislatuese, institucionet e drejtësisë, pushteti e qëndrorë, pushteti vendorë, pra këtu i kemi të gjitha të dështuara në misionin dhe në funksionin e atyre. Sepse kemi, në këtë rastin e Gorës, kemi kryetarin e bashkisë i cili punon kundër interesit shtetit dhe kundër interesit publikut. Pra, me gjitha e jeshtë një funksion publik, a i merë një tokë shtetë dhe e lejon që t'i kaloj privatit, dhe merë një tokë tjetër dhe e mbive dosë mbi një tokë shtetë. Duke bashkuar, sepse shuthet njoftimin e SPAK, që këto toka tashme janë fqinje, janë kufitare me njëra tjetër. Dhe pastaj kemi një individ që ka fituar statusin investitori strategjik që e blen të tokë dhe pastaj kërkon të zhvilloj. Pra, këtu ngrihen dyshime, mendoj, ka vend për dyshime dhe ka vend për të verifikuar këto procedura. Që e shkërkuar dhe nga opozita për të pasur një komision hetimor lidhur me këtë ligje dhe lidhur me procedurat që e shërzuar nga mazhoranta. Dhe kemi prap një tentativë për të zgjat e zgjat dy herë dhe tentohet për të zgjat për herë të tretë edhe për tre vjetë të tjerë këtë ligje. Pra duke pasur këto praktika të këqia, prap neve, ose mësak mazhoranta, qeveria kërkon ta shty këtë ligje. Jo vendosa, vetë bërra 2024-ës. Duhet të një parasysh një fakt. Hetimit, edhe kjo hetim që po flasim,